Zyrtarisht në Prokurorinë e Përgjithshme nuk ka asnjë material hetimor kundër kreut të komunës Lazarat Dashnor Aliko. Ministria e Brendshme kishte e njoftuar më herët zyrtarisht akuzat dhe enenet konkrete për të cilat dyshohet Aliko. Pas një verifikimi të thjesht në kodin penal duket se diçka nuk shkon. Kreut të komunës së Lazaratit janë faturuar disa vepra penale që të bëjnë të dyshosh. Në njoftim thuhet se Aliko akuzohet për veprën penale të parashikuar në nenin 79 fraksion B i cili parashikon. Vrasje në rrethana të tjera cilësuese ndaj personit me mangësi fizike ose psikike, të sëmurë rënd ose shtatzën, kur cilësitë e viktimës janë të dukshme ose të njohura. Nuk saktësohet se cili nga efektivët e policisë ishte me mangësi fizike, i sëmurë rënd apo shtatzën gjatë operacionit në Lazarat. Vrasja në tentative policit në këtë rast parashikohet në nenin 79 fraksion C dhe jo 79 fraksion B. Ndoshta ky rast mund të cilësohet lapsus, por në njoftimin zyrtar të Ministrisë së Brendshme, thuhet se Aliko akuzohet për organizim dhe drejtim të strukturave kriminale, duke ju referuar nenit 303. Në kodin penal neni 303 parashikon. Fshehje ose zgjësim të kufomës së një personi, viktime vrasjes apo veprave të tjera të dhunshme, e bërë me qëllim për të ndihmuar autorin e krimit që t'i shpëtoi kërkimit, kapjes dhe arrestimit, dënohet me gjob ose me burgim gjerë në 5 vjet. Në njoftimin zyrtar të Ministrisë së Brendshme thuhet edhe se Aliko dyshohet se konsumoi veprat penale të parashikuara në nenin 22 dhe 28. Në nenin 22 parashikohet kuptimi i tentativës dhe nuk është akuzë konkrete, por ajo shoqërohet me një vepër tjetër penale që ka mbetur në tentativë dhe jo e vetme si vepër. Po ashtu edhe neni 28 parashikon format e veçanta të bashkëpunimit, kur cilësohet një person bashkëpunëtor në një vepër. Ministria e Brendshme rastis që gjen nenin 284 në njoftimin për shtyp, i cili parashikon veprën penale të kultivimit të lëndëve narkotike, dhe nenin 302 ku parashikohet përkraja e autorit të krimit. Sa për akuzën e moskallëzimit të krimit të renditur në njoftim, nuk gjendet neni ku parashikohet kjo vepër.